Do t'lidhe me i tani me gazetarin ton Ardit Hoxha i cili po ndjek ceremonit për ish presidentin Bojarni Shani. Ardit, përshëndetje, si janë organizuar këto ceremoni dhe kush ka qënë i pranishëm deri tani? Atër, pjesa e mazheve për ish presidentin Nishani është ndarë në dy ditë. Gjatë ditës së sotme, që prej orëve të parë të mëngjesit, familjarët e zotit Nishani kanë pritur vizita dhe ngushëllime nga miq familjarët e të afër, mes cilëve edhe figurat të spikadura të politikës bashkëpunëtor të zotit Nishani për gjatë 30 viteve të aktivitetit të tij politik. Ishte zoti Berisha, në fakt, i cili i shoqëruar dhe nga bashkëshortja e tij, zonja Liri Berisha, bën ngushëllime pran familjes zotit Nishani, shoqëruar dhe nga figurat larta të Partisë Demokratike, deputet, por edhe ish drejtues dhe ish ministra gjatë qeverisjes së Partisë Demokratike. Ndërkohë, gjatë ditës së nesërme pritet që prej orës 10 të paradites të nisë ceremonia zyrtare sipas protokollit për homazheve për presidentin Nishani dhe pas zhvillimit të këtyre homazheve në sipas protokollit të shtetit, trupi i zotit Nishani do të përcillet për në varrezat e Sharrës duke kryer një ceremonial, pra një kortezh përgjatë bulevardit kryesor dhe për të përcjellë në banesën e fundit. Mirë, Ardit, të falenderoj për këtë informacion.